Dete një instrumentim i thellë, por është bo ajo, si me thonë, improvizimi të paqes. Improvizimi të paqes se ka kryu e listën sërbe. Improvizimi të paqes është bo mes së do profesuris të cilë kanë thonë, ok, ne jemi në regull, ju e keni drejt, hyni institucionat e Kosovës, hyni ju me kredit kapacitete, mund të boni çka të doni në zgjedhjet të Kosovës, i merrni krejt votat, i merrni krejt të to dhe vendet rezervuara, duke përdoru çdo mjet që mundeni, por vetëm ne që të kemi deal, qoftë financiar, qoftë politik, që do të pajtohemi. Kjo ka qenë esencialisht, gabimi më i madh, marrëveshja se Bruxellit ka qenë prej fillimit deri sot, e kemi sepse nuk sërbë të Kosovës autentik nuk e ka marrë pjesën në vendimbarjes. Dhe po të kishim pas sërbët, tash e krahasoj, po të kishim pas sërbë prej momentin e parë, 2012-2013, ne sot ose dje nuk do të kishim pas në besoni as tërhiqje nga institucionet, as barikadat, as tensionet, sepse duke jeni gjatë procesin e vendimarës, ju e merni përgjësit që krejt kjo që veprojt, do të merni ju vetë në teren që të zbatoni. Jo kështu si që ka ndodhë dhe rëmitash, dhe fatkesish ne, që thonë vërtetën, pa kur farë nevojët për viktimizim, po konsideroj që prapë ne jemi me të vërtetën viktimat më të ndajt këti procesit ose këtyre proceseve, sepse kemi met si sërb të askujt. Nuk kemi sërb, ne as sërb të Beogradit, as Prishtines, as Bruxellit. Në besoni, ne jemi sikur, po thomë une një kë magic triangle, me thomë, një trekatëshe magjike, ku as një prej institucioneve nuk me të vërtetën po në dëshiron brenda vetës, por po flasin të gjithë në emrin, në emrin tanë. Jeni mbetur në mesë. Pa në mes, une ndoshta nuk kom pas shprehje të mirë të gjuhën shqipet, dhe thot magic triangle. Kjo, tre katëshe, apo? Që shtu e të jo? Po, por, më duke se kjo nuk është mes i artë, pa dyshim. Po, jo, jo, absolutisht jo, ma i keqë që është, neve po në duhet, qëfar do qofë që të ndodhë në të armen, konsideroj që sërbë të Kosovës bitë të gjithë i nevojitet një përfaqësim autentikë. Dhe kure jo e keni politike në cilja zbatojt, ose pasojat e politikës, por reflektojnë bashkë në familjen tuaj, kjo prandaj me të vërtetën e merni me seriositet. Jo sikur që kanë bodin me tash. Ata vetëm e kanë mundësi ose kanë obligim që ta votojnë, që ta bojnë pazaret, bashkë biznisore, dhe qështë thujet, qka thujet që ta bojnë. Ata persona nuk janë përzgjedhur, ata janë emruar, dhe kjo është diferenca shumë i madhe një përgjësi individualje, intelektualje dhe politike. Nëse jeni përzgjedhur, ju e merni çdo prej atyre votave me merit. Nëse jeni emruar, ju nuk konsideroni çka po i thonë kushi ose një, të them ashtu, një bash katunar, por e keni vetëm interesi qka po i thot shefi, dhe nëse thot shefi, e bojmë qka dush, nëse thot qytetari, së bojë zgja. Zotë Rashi, që tash ne po shkojmë drejt zgjedhjeve të reja në katër komunat veriore, ndonë se e dim se ato të 23 prillit ishin legale, por legitimiteti u kundëstua vazhdimisht, edhe serbët lokal nuk i pranuan kryetarët shqiptar, tashmë është